Si pasojë e rreshjeve të mëdha të Borës, një banor i fshatit Tërnoci i Vogël është detyruar që të bartë fëmijën e tij të sëmur nga Tërnoci i Vogël për në Tërnoc të Madh për ta dërguar në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc. Banorët e fshatit Tërnoci i Vogël i bëjnë thirrje institucioneve lokale që të largojnë Borën nga rrugët e fshatit, pasi që janë bllokuar lëvizjet edhe brenda fshatit nga Bora e Madhe. Si pasojë e rreshjeve të mëdha të Borës, një banor i fshatit Tërnoci i Vogël është detyruar të bartë fëmijën e tij të smur nga Tërnoci i Vogël për fshatin Tërnoc të Madh për të dërguar në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc. Lëvizjet e komunikacionit janë paralizuar totalisht në fshatin Tërnoc të Vogël, siç thuhet nga banori EE, i cili është detyruar fëmijën e smur ta bartë në krah nga fshati Tërnoci i Vogël deri në fshatin Tërnoc të Madh, pasi që Bora ka bllokuar totalisht fshatin Tërnoc të Vogël. Banorët e fshatit Tërnoc të Vogël i bëjnë thirrje institucioneve lokale që të largojnë Borën nga rruga e fshatit, pasi që janë bllokuar lëvizjet dhe brenda fshatit nga Bora e Madhe.